Prandaj unë e hapa këtë cikël. Prandaj e hapa këtë cikël që të mundohem në të gjitha mënyrat, pavarësisht sa ju njohun juve që nuk ju njoh, po unë besoj shumë tek djemë dhe vajzat e viteve të vonshme të Shqipërisë që të kërkojnë votën tani dhe dua që secili prej jush të jetë aty një ditë dhe në fund kur mbarojnë zgjedhjet do bëjmë një emision me të gjithë ju që fituat. Duke u gëzuar faktit që ne kontribuam në një farë mënyre. Dhe unë jam e sigurt, Claudio, jam e sigurt që do votosh, jam e sigurt që do fitosh, janë shumë pak vota dhe do t'i kesh. Po jo ne vetëm në emër të bullizmit që ti ke kaluar, por në emër të mosdorëzimit, se mund të ndodhë çdo gjë, mund të strukeshe në atë bank, të qaje, dhe në shtëpi thoshe nuk kthehe më pas, nuk vetëm në shkollë, apo jo? Mund ndodhë edhe kjo, të mos shkollohesh. Po shpesh herë, kur ti ndodhesh në këto situatat vështira, lindin dhe ide cilët ty të ndryshojnë shpesh herë jetën. Sëpse falë ati bullizmi, fillova të shkruaj poezi me fjallë, dhe tashti kam putu gati 7 libra me poezi, dhe kam edhe një tjetër cili do të vi këtë vit, le të themi. Ashtu si kur si ishte dhe thjesht periudhë pandemis, që u myllëm gjithë në përshpia, dhe këtu në Italia kemi përjetu shumë keshë. Nuk e di në Shqipëri, sepse nuk kam qenë Shqipëri në atë periudhë, por në Itali nuk leshin as me dal nga shtëpia, as me marri çik ajër pastër. Okay. Dhe ajo periudhë për shembull mësolli mu shumë një gjë shumë të rëndësishme, ku fillova edhe të pikturoja. Deri tashti kam bërë 85 tele në akriliko. Ke pas vetes një pikturë tënde? Kam pas vetes dy pikturë të mia. Jo, një shofun këtej. Dosht, ke bërë në Terezën. Oh, sa mirë, edhe unë e mbaj mbi Tryezën, Terezën, edhe i kërkoj ndihmë për vështirësit që kalojmë, e shikoj në sy edhe them doja dalim, si shtia dole. Unë jam shumë i lidhë me këte personajë dhe jam shumë shumë i lidhë dhe shumë krenarë, sepse shqiptare. Të gjithë fëmijët shqiptarë në përbot, ku do ka nevoj për një ndim do duhet ta ketë nën Terezën me vete. Ja ti e tregon dhe mua më kujtohet momenti parë kur i me bishkoj në një ekskursion vetëm, unë i vura nën Terezën në çantë me vete, që të kujdesej për të, sepse kemi nevojë për dikë që na vështron nga lart dhe ajo shenjtoria jon. Shenjtoria jon nuk ka lidhje me fen, është shenjtoria jon shqiptare. Kështu që patjetër dhe unë prekem kur ti flet për bullizmin dhe për forcën që gjete për t'ia dalë për të bërë poezi në fillim, sepse mund të merresh me drogë, mund të merresh me kriminalitet. Mund të bësh e pre i çdo klani që unë është të fortë që të të rishnin me vete. Apo jo, nuk është një çudi, asgjë, një rip i holë ndanë, asë rip, po vize holë ndanë. Prandaj tja dole. Prandaj tja dhe në fillim të emisioni thash që edhe politika për mu ka qenë shumë vështirë që unë ta pranosha për këto motive, sepse personaliteti im është i koncentruar më shumë në fjalë përse përket botës së artit, botës kulturës dhe jo asajt politikës. Edhe thjesht atë botë që unë kam vetën time me fjalë du, një të nesëm në qofë se do zilem që ta aqoj dhe më për pare le të themi në shërbim të komunitetit, jo vetëm shqiptarë, për në shërbim të gjithë komunitetit të cilët këtë territor ka. Sëpse këtu kemi shumë etni të ndryshme, kemi dhe venalime fjalë që janë italianët normale. Por duhet që të menosh jo vetëm për një lloj komuniteti, por për të gjithë komunitetet të cilët përbëjnë qytetin vetë me fjalë.